maximalist pas se shikojm gjëra si rrjedhin në kampionat, atmosfera është shumë e mirë. Kemi bën ndeshje të mira, kupa do të jetë gjithçka ndryshe. Presim këtë ndeshje me padurim, por do të marrim në ndeshje të qetë, do të jetëm të përgatitur maksimalisht për këtë ndeshje, po do të përgatitemi edhe në mënyrë tjetër, sepse siç e dimë edhe vetë, kohëve të fundit u bë një dollovi e madhe, do të jemi të përgatitur për çdo rast dhe duhet të jemi më të qetë. Besoj se nëse luajmë siç kemi luajtur deri tani, edhe këtë ndeshje do ta kalojmë me lehtësi. Përmendët rëmujën që ndodhi gjithë javën që lëmë pas, dhe që janë gjëra që mbase shkëndijës nuk duhet të interesojnë. Mendon që janë lëra të kundërshtarit për defokusuar shkëndijën, sepse për momentin po jetë ekipi shumë mirë dhe realisht shkëndija është favorit në çdo garë. Normalisht them të drejtën, ajo është një mënyrë që ato nuk duhet të bëheshin, duhet të bëheshin të reagoheshin në mënyrë profesionale dhe duhet të pranojnë atë disfaqe që e kanë bërë deri tani, dhe se edhe ne vjetet e kaluara kemi pas të njëjtën. Po thash edhe drejtën, ne duhet jemi të qetë se se mund të ndodhë gjithçka. Unë e bëj publikut apel në ditën e nesme të jenë më të qetë dhe nuk duhet të bëjnë në asnjë provokim të kundërshtarit, sepse çdo gabim i publikut do na mund të na kushtojë shumë, sepse gjithë e shohim se çfarë gjëra po bëhen dhe patëm shumë të qartë dhe nuk patëm asnjë gabim, u bë një rrëmujë e madhe. Për këtë arsye duhet të jemi shumë të vëmendshëm gjithë ne për të mirën tonë dhe në fund të arrim të fitojmë të dy trofeet. Tash kundërshtari i nesërm të mdjellën luajti me formacionin e të rinjve. Bën përshtypje kjo te skuadra jon apo thjesht përgatitemi sikur një finale të jetë? Jo, ne presim ndeshjen si me ardhmë ekipin më të mirë. Normalisht edhe me të rritë edhe me të vjetit më anë do të hapim maksimumin, se kjo është një lojë futbolli, këtu në futboll nuk ka 30 vjetër. Ai me cilën ekip do të vinë, jemi të përgatitur maksimal dhe besoj se më të përgatitur se mi kanë asnjëherë. Buba, Shkëndija asnjëherë si tani nuk ka qenë në garë për të fituar dy titujt. Të bëm përshtypje pak që çdo ndeshje Shkëndijës të paktën të tof duhet të ngjajë një festë, duhet stadiumi të jetë përplot. Po normalisht, themi të drejtën duhet të jetë, sepse publiku do të varet pret këtë gjë me vite. Mirë po, kohën e fundit nuk ka qenë ashtu siç duhet, po shpresoj se ndeshjet e radhës do të vinë. Normalisht edhe koha e bën vetën ka qenë të ftohta. E më mend se në vitin 2019 për atë ditë kur kemi ditë se jemi shpallur kampion, të gjitha ndeshjet kanë qenë stadioni i mbushur. Shpresoj se edhe këtë vit po të jetë edhe më shumë, sepse normalisht ne jemi për ato dhe ato janë për ne. Ne së bashku duhet të bëjmë festën dhe të festojmë deri në fund.